U gjithë qështja e decoupling, do të konsiderohemi veçmës, apo do të mbahemi në konsiderat bashkë me Maqedoninë e Veriut dhe problemet që ata kanë me Bulgarinë? Do të mbahemi në konsiderat bashkë me Maqedoninë e Veriut, për shumë arsye, sepse ky është një proces i cili nuk mund të kuptohet, le të themi, i shkëputur edhe nga interesat gjeopolitik të rajonit, po edhe nga një lloj gare, le të themi, për të kapur ritmin edhe mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, por që patjetër është një proces i cili nuk duhet të abstragoj rrugën e asnjërit. Pra është një aspirat e gjithë rajonit për të avancuar në këtë drejtim, në atë të integrimit evropian. Dhe nëse nuk e zgjidh Maqedonia e Veriut problemin, do të mbetemi dhe ne. Mund të ketë shumë arsye eventualisht për decoupling apo për ndarjen e të dyja vendeve, sepse ky është një proces meritokratik në fakt i cili vlerëson avancimin edhe kapjen e të gjitha objektivave apo përmbushjen e të gjitha detyrimeve për cilin do vend. Pra, jo bashkarisht, po veç e veç, si pas meritës të gjithë secilit dhe si i tillë është vlerësuar. Për momentin, ky është një vendim që na konsideron të dyja vendeve.